kept me safe and free from harm. These days, everything's changed. Shëndetje, unë jam Luanda dhe bashkë do të jemi në How Cost nga sot dhe në vazhdim. Falenderojmë të gjithë ata që na ndjekin në YouTube në kanalin ton Fusion Film dhe të gjithë qytetarët për përgjigjet e tyre të cilat janë fantastike dhe pa të cilat kjo emision nuk do të kishte vlerë. Na ndiqni. Sa ka kushtuar veshja juaj sot në total? Bluza, pantallona? Po këto 100.000 lekë. Pantallona? Jo, pantallonat 50. Bluza? Bluza 25. Çanta? Çanta 50. Sa ditë me lekë vjetra? Po. Syza? Me lekë reja. 130 euro. Këpucat? 110 me lekë vjetra. Ora? Ora? Ora 600 euro. Unaza? Unaza? 230 euro. Tani këto dy e ka marrë të Bershka. Bluza besoj 12.000 lek. Kurse pantallonat 9.000, 9.000 lek. Atletet 60. Çanta? Çanta 20. Pucët, e kam 50.000 lek maksimumi, si më me tamam. Pantallonat janë 20.000 lek, afërsisht. Bluzja 20.000 lek. Orën nuk e di se është e ka me çmim, edhe kapelen thjesht 5.000 lek maksimumi. Po çanta? Çantën pas 5.000 lek jo. Okay, bluza është e Zarës, çka e lirë, nuk e di, 6.000 lek ndoshta. Pantallon? Pantallonat 25 e Bershka, atletet janë Converse 75 euro. Çantën e kam dhurat, nuk e di sa është, po? Zara, dikute 35.000 lek shqipisoj, çantën e kam dhurat nga 30.000 lek tek Bershka. Atletet Converse, dikute 90.000 lek shqipisoj, diçka ty. Fustani ka kushtuar 20 euro, këpucët 40 euro, sepse kam bjerë online. Syzet i kam 250 euro, kam bjerë në Itali. 20.000 lek bluzja, 30 pantallonat, 10 këpucët. Po çanta? Çanta 25. Bluza? 15. Pantallon? 20. Darka jote më e shtrenjtë sa ka kushtuar? 120.000 lek. 300 euro. 170.000 lek. Diku ka 70.000 lek. Darka, përse për ditë lindjen, dikute 1 milion që? 50.000 lek. 50.000 lek. E ki qinë që janë plash. Pia me shtrej? 20.000 lek. 2500 lek. Koktejl, edhe ka qenë, nuk e majmë se qa, po ka qenë dikuke 25.000 lek. Pushimet më të shtrej? 2000 euro, në Dubai, sa jemi këtërë. 600 euro. Gjermani? Nuk e di, 4000 euro, përse? Besoj, dhe qka ke 5.000 euro nështë? Po t'i kute kënë 100.000 lek për ditë të shkurë, trambase. Edhe më turgji, 400 euro pushimet e funit. 1.000 euro. Në turgji, t'i kute 5.000 euro. Parfumi më i shtrej? 120 euro. 130 euro? Se di firmën, po është një si kupë, si është si trofe. Po ka bo diku 180. 100 euro? Dikute 400 ose 300. 10.000 lek. 20.000 lek. Po dhurata me shtrenjtë që keni bërë ose ju kanë bërë? 200, 300 euro. 600 euro.
telefonin besoj. E kam dhuru i shoku i telefon që bënte 450.000 lek. Që më kanë bërë, ka pasur laptop nga bërë MacBook, që mund t'jetë diçka në 1200 euro, që shë besoj saj o ka ishë. Atëherë, dhuratë më shtrejt që kam bërë, ka ishë një varë se flori 20.000 lek. Ndërsa, dhuratë më shtrejt që më kam bërë, më telefonin, më ka bërë vlaj. Okej, dhe sa ka kushtuar? 120. Më kam bërë është 1000 euro. A i njëfri personajin në foto? Këta shikoj. A është Armand Mamaqi? Jo. Shqiptar është? Po, është personaj televiziv shqiptar. Shqiptar nuk se një ofi. Personajin në foto? Armand Mamaqi? Armand Mamaqi, ose dhe mamaqi. Jo, nuk e një ofi. Pa, daloni personajin vip që ndodhet në foto? Normal. Personazhi është Armand Mamaqi. Se dija si Armand Mamaqi më gjanë. E gjitha? Nëse do të rastisje në plazh me një personazh VIP dhe do të kisha një fond prej 500 eurosh për t'i shpenzuar me atë, cili personazh do të ishte, cilin do të zgjidhje? Gjensila Mirtezaj. Do doni të rastisit me rroba banjo apo të veshur? Të veshur. Çfarë komplimenti do t'i bënit? Është e pa komentueshme. Çfarë do t'i blinit për të pirë? Në i pi energjike, Red Bull. Po për të ngrënë? Rizot më futa deti. Nëse do të kërkon dhe ishti bëja një masaj, do t'ja bënit? Po, pëse. Nëse do të luanit një lojë, cila do t'ishtë ajo? Volejbol. Nëse do t'ju nga cmonte, qëfar do bënit? Se dhja jo është gosë në këtë rrasë. Cilit do të donit që t'ishtë ajo? Lidrin, më këtë dhjo. Do doje të rastisi e veshur apo me roba banjo? E veshur. Qëfar komplimentin do i bëja? E shumë simpatik. A do i blie diçka për të pirë? Po, normalisht do t'ma blie i mua, ashtu shkon. Nëse do të kërkonte që ti bëja një masazh, doja bëja? Ja, nuk doj. Po nëse do të luanit një lojë aty në plazh, cila do të ishte ajo? E vërtet apo sfid. Nëse do të ngacmonte, qëfar do bëja, cili do ishte reagimi jot? Toja që jam në mosh. A mendoni se do e bënit për vete ose do krijonit një shoqëri me të? Do është një shoqëri, po pse jo. Cilin do të doje që të ishte ky personazh? Tyler, the creator, është një si këngëtar. Atëherë, do doni të rastisnit me rroba banjo apo vesh? Vesh. Çfarë komplimenti do t'i bënit? Më pëlqen shumë muzika që bën. Do t'i blinit diçka për të pirë? Jo. Po për të ngrënë apo zbet fjallë? Jo. Ja. Nëse do të kërkon dhe ishë ti bëje masaj, a doja bëje? Jo. Ja. Nëse do të luani një loj, cila loj do t'ishtë ajo? Volleyball. Okej. Okay. A mendon që pas ti takimi do kryoj një shoqëri me të? Jo. Ja. Zdo do ndaj. Kishtë le drivulla. Do do një të rastisi me roba banjo apo e vesh? E vesh, e vesh. Qëfar komplimenti do t'i bëni? Jeni me i mirë, do e thëja. A do t'i blije diçka për të pirë? Një vodka. Nëse do të kërkonte që t'i bëje një masaj, a doja bëje? Jo, jo, masaj, masaj jo. Masaj jo. Nëse do të bëni një loj, cila loj do t'ishtë ajo, aty në plak? Volejbol. Nëse do të ngacmonte, si do reagoje? As do bëja si reagim. Qëfar taktike do përdorje për ta bërë për vete? As një lej taktike zë bëja. Thjesht në një foto, diçka, po as një lej përpjegje tjetër. A mendoje se do ta bëje për vete? Pse besoj? Jo. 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 Nëse do të kishe një fond prej 500 eurosh dhe do të rastisje në një çadër plazhi me një personazh VIP me të cilin dhe do t'i shpenzoje këto lek, cili do doje që t'ishta? Ti vinën. Do duhet të rastisje i veshur apo me roba banjo?
është një plazh me rroba banjo. Nëse do ta qerasim një pije, me çfarë pije do ta qerasim? Koktejl besoj. Po me një drek? Varet si do shkote situata. Nëse do të kërkonte që ti bëje masazh, do ja bëje? S'besoj. Nuk e. Nëse do të të ngacmonte, si do reagoje? Në të njëjtën mënyrë. Çfarë taktike do përdorje për ta bërë për veta? Mirë, ikim atje, sillë ke vinën. Ta shohim si do. Ke kaq vetbesim, a mendon se mund ta bëje për veta? Po, do të bëj. Është amerikan, quhet Colin Firth. Është aktor. Okay, do të ishte e veshur apo me rroba banje? E veshur. Çfarë komplimenti do i bëje? Je shumë bukurosh. Çfarë do i blije për të pirë? Po, besoj në një whisky, në gjë se është kështu si diku te 50 vjeç dhe po për të ngrën? Si di, ta pyet, nuk e di, do të them të drejtë ç'a mund t'i pëlqej. Nëse do të kërkonte që ti bëje një masazh, a doja bëje? Po. Nëse do të luanim një lojë, cila do të ishte ajo? Monopoly. Nëse do të ngacmonte, çfarë do bëje? Jam në mosh. A mendoni se do të krijoni një shoqëri ose një marrëdhënie të mirë me të? Po, besoj se po. Ky ishte The How Cost për ditën e sotme. Rupakshim dhe shihemi puntatën tjetër.